Mos e hithni më lëngun e turshive, kjo është arsyeja e rëndësishme. Lëngu i turshive është një burim tepër i rëndësishëm i elektroliteve, antioksidantëve dhe ushqyesve. Ajo është e lehtë për ta bërë pjesë të dietës tuaj. Përfitimet e lëngut të turshive është më e mirë se çdo pije sportive, ndërkohë që lojtarët e futbollit dhe atletët profesionistë kanë menduar se pirja e lëngut të turshive ndihmon në rikthimin e elektroliteve për shkak të niveleve të saj të natriumit, tani ka studime shkencore që mbështesin këtë. Brenda 85 sekondash, lëngu i turshive mund të lehtësoj dhimbjet dhe të filloj të rivendos ekuilibrin. Mund të parandaloj ose të trajtoj dhimbjet e muskujve. Lëngu i turshive mund të jetë një mënyrë shkëlqyshme për të përmirësuar shëndetin tuaj dhe për të menaxhuar peshën. Të gjithë antioksidantët dhe ushqyesit absorbohen më lehtë në tru për shkak të përmbajtjes acidike të lëngut të turshive. Përdoreni atë si një salcë sallate. Uthulla dhe shija e kripur e lëngut të turshive mund ta bëjnë atë një salcë ideale për sallatë.